Kështu që shkon e uli zërin direkt. O Mali, prandaj është fut te krevati dop, javash avash, nesër mund të flin të dy. E pyeta, i thash, a po don aty, a këtu, tha, jo, po du të me flejt te dopi, tash pe kuptoj. Sepse nesër, nesër vjen banori i ri dhe do flej me Kristin. Bëjnë të gjithë lojën tënde, o. Ua, Kristi, Kristi, Kristi. O njeri. Qa kishte U qenë? knaq, u knaq se nga që fli, fli E, unë dopi, o- erdhi dhe ky flen dopi tani. O, o Mali, Është komplet Kristi, të dy, Miri jeni dakord? 2.0. Miri, jeni dakord që nesër ta zë unë vendin e Tanit? Jo, unë jam dakord që të flesh ti me Kristin nesër. Pse jo? Jo, do flet te krevati E di Tani. pse? E di pse? Jo, për të zënë, kur dal. Ore, ke kuptuar ç'a bën? Qa bën? Erdhi, shif tani. Erdhi zuri krevatin atje, që e kam pas unë. Tani erdha në dopjo unë. Që fli, jo atje, fli në dopjo. Tani erdhi në dopjo. Tani po pret partner aty që të flej, flej me dy veta, e kupton? Ti nga dopjo në dopjo vaj. E kuptoj. Se ndryshove ti ndryshove unë. Po, unë Shiko, pyeta që E mos kupton tani, mo, që tani mos- po pret që të shiko, vi një njeri tjetër aty. Që mos t'ju ngeli hatri, dhe bëjmë me radhë, një ditë do flej nga Miri, një ditë nga Kristi. Jeni Bukur. dakord? Bukur, bile s'mund të vi atje afër teje. Madje dhe i Jemi ditë të tre. Dhe i ditë mund të flini të dy ju. Po ku di ku do jesh atë ditë? Këtu, ku, këtu, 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 këtu. Hajde natën e mirë bëfshi, tash i boll. Mali gjumë tëmbët, 1 2 3 zim. Bashkë njeri prapë. Stelina gjumë tëmbët. Se.